Aristela poston foto nga plazhi, Juli e ngacmon me komentin e ti, dhe ja si përgjigjet ajo. Aristela Leka është një ndër vajzat më të ëmbla dhe më të ndjekura në showbizin shqiptar, e njohur nga emisioni i dashurisë ku Aristela doli vetëm. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo është një ndër personazhet e cila komentohet shumë për sa i përket jetës së saj private. Së fundmi ka postuar një foto me bikini nga plazhi, ku shihet edhe me të zeza me një çantë dhe kapele, ku ajo që bie më shumë në sy është se fotoja e saj nuk ka një mbishkrim, por komentuesit kanë shkruar komente nga më të ndryshmet. Juli merr të gjithë vëmendjen me komentin e tij. Me të zeza merr më shumë diell, po hë, ka shkruar Juli. Ndërkohë, Aristela menjëherë ka replikuar, e sidomos e lyer me vaj borshi, dukesh akoma më bukur. Duket që Aristela me Julin ka ende marrëdhënie pasi brenda në program ata patë realizuar disa takime së bashku.